Kot. Qia motë, qa u bo kështu o vlla, bam bam direkt terrën plaçkitën në rob. Shteti, ai fol shteti. Kush hohet me I shteti? rob te motët edhe unë që të mbrapa ti e kam, shumë shpejt, edhe mund të ma pikin qizme. Nuk Ti bani rroba. mi ven unë mi ven tjetër. S'lene shosh, nuk na lejnë neve, por. Nuk na lejnë neve rob te motrat. Rob, na nin, po unë mu ma nin, po s'kam çfarë më bën. Po që të kanë thënë, vlla? Qa e më shqipe, e atje në Itali apo me tjetër? Jo, në Berlin. Në Berlin rob ta. Sa i malla rob te mo. Me live hapë, serioz. Në Berlin, Berlin për momentin. Po që të kanë thënë, vlla? Po si gjë më bën por dy herë, të shohim çfarë të bëjnë zoti rresk. Hiqe thot sa më përgjim, po tjetë më vlla, ku s'po i prish punë vetës vetë, ky po më bje menja mu, unë prish me i kam. Hajde, budallej, hajde. Ju po deshë ma sëpërtu, sëpërtoni, a kupton se në burg është. Jep, thoni një fjalë të mirë, një gift, një gjë, se tash i kot s'ka hyrë, ky mos i qini rob na rast, do. A pyet të jetë në burg a duhet në gjë. Ka të jetë të umyt, a do gëmërdare ma pyet. Në çfarë E, po vendi çfarë je në thuhet? Berlin? Në qendër, në qendër të Berlinit. Ku di unë çfarë vendi po? Qendër të pikave. Është i madh për të motër, e ka shi s'provu me burgë si ja ka ajër. Si puna e. Ta ka bo zoti rrisku këtë telefon. Rraf të madh, që gjithë pak në këtë telefonin, o vlla, hek mërzitjen. Po, Kena Jul Cezarin që tu. Ku është ti Cezari më? Rraf që tu e kena në motor. O Jul, dili ja respektoj e kushën, rraf. Sa ka rëmë Ja, ja, s'ka no, ai ka vendin këtu ai. Ja, ka na. Ja, Julia djali mirë, rraf shpije. Po çfarë thua burr? Nuk ka djalë, ja burr. Unë kam folja 2-3 janë ka më shumë privat rraf të motrat. A djel tamam, djel zëtni. Ai është burr, jo djalë. Ja, Si si ke do koment. punë, a ke shumë me ramena? A ke vonesë me Po ramena? në motrë që të jo afër të jam edhe unë shumë shpejt. Në, po që ta të në një shtëpi se të dalë shumë se shumë keq puna. Çfarë jam? A ta hapim i loj. Harrova se më ke pasha dikur, po hajde na rrugu. Po hajde po se na pajtu shia motrën pjellën, tash e kam fol si burrët, kam kërku falje. Po. Na kam bë gabimin tash, prej shokëve bjen njeriu a kupton viktim. Shok, a kupton të shlën viktim, me desh me a kupton me desh a kupton shokët e mirë, me të majt tamam si shok të majnë. Me desh me të bë keq, bëjnë edhe keq. E din se për kuj kam ra. Po di. e di. A hajt më iku ajo histori tash, a kupton Ai puna po është me paguaj. mirë. 15-0. E o Jul, par zotën dila një respektoj robt e mos sa mre në plak. E, Mos vito. Se çaj, o kush o? Ja, Mos e zgjidh. ja, ja. O vlla, ça bën më kush? Unë Juli Qa për po të zot. gjoti, si e ka lokohen? O Jul. Mije për zotën. O prit. Po jo, po se tash do të me të respektu ty, po Juli është tjetër kush e burr, po them të tjerë do të respektojnë ty. Ty të kanë respektu të qenë jashtë në burg. O Julin e kanë shok të mirë. Po. Ja, robt e modë, më kanë Po, respektu nesër, as s'ka zoti. kërku as i gjë. Se ky as del as me fytyrë, as hyn live as i sen. Më kanë respektu disa herë kam qenë në burg. Po vale me djalit do më hyrë. Pa ça më po pra. A kanë respekt. Pse me syzë, më kanë rrep, pra, që me bo varikar, do të më dali Jo, Mosku. Do të më dali Mosku. Si ke punë ti? Nga rob shtëpi shumë keq i kam, me thënë drejtën. Ma keq s'ka mo. A të desh marrë ka Italia krejt, s'po më rrihet asnjë. Ku je në Itali? Jo, jam në Barcelonë, po du marrë ka Italia, thom. Si thotë? A ka... A ka një punë të mirë në i marrë një të paktën? Se mos po mese edhe një të vujt. Se di, jo, unë e lash Italinë, më çu në Gjermani tash herës. A. E, po si të shio, vlla, ki morë avokat gjona kështu? Qa të thojnë? Po, më, po, sa di unë o se s'marr. Tash qa ke? Po, pa, pak a shumë a ke tërgu për qa jemre? Po, Për qa qeshi je? për thyerje ligjit. Ke thuj ligjit, po në mërë se për burë të mirë s'ke një atë. S'lejnë o ti, Aron, po rob të mota të sheve, a ku vje punë që prap. S'nalen tu më burë, të vetëm legena kem TikTok, rob të mota, kot. Të bëhet burg për TikTok o hacker. Mos i Po rob shtëpia katër herë që nafër, rob të mota, të mor. Po mos E e marrë trego tash kuj sa marrë o kush është, të bëhet burg për TikTok, po mos e trego kujt. O marrë. Rob shpije pra shumë keq puna, valla, që ky TikToku na ka dalë për hundsh. Po ishalla, thuj ti do zoti e ke me të shkurt, a kupton me dalë shpejt. Se kemi Po, të gjata. Ja, me ndihmë zotit s'do bëjmë shumë tani, s'e di, po se këto punë janë... Ju se kështu mirë kanë në mod, me telefon, me krejt, a ke marrë me sportivitet, nuk duku si janë punë keq. Kush o... No. Na integru. Nuk e kanë dënu mërë se sa ka hynë si i shit motrën. A? Më pyet sa kanë dënu, po sa ka hynë? Po sa kam hi e bordi, mos na prej, mos na njëllë zi, nështë edhe s'po dënu na Po hi. ja mërë se e shesin në por se s'ka në jakuz të madhe, po thjesht këtu e kanë fut për momentin. Herë ti, po që këtë dritë më pura, këtë telefonin që shto apo atë dritë, apo që shto këtë verë. Ku vjen? Apo më burë këtu, ja, shoku dhe. Që bonjën me revista kush, e din ti? Po është kujtë rëvë qa që kjo burg që shto, vlla, se po më duku si me kom me një burg Shqipnie. Qa kjo burg kështu, vlla? Burgu që dishëm që nga rëvë, rëvë ti më duket si jemi në Gjermani. Po ti ka të kam duket, ere, kam pasi. Ai madhër. Po është kujtë rëvë qa që i burg që shto. Pas jam e rrezikshëm, nuk më pëlqejnë burrë e rrezikshme, jo. Qa është kjo burg o çuna, po është kujtë rëvë, se ju i dini. Mos e ta fut në këmbë për Shqipninë, atë ma. Janë ta këthi për Shqipninë, rëvë. Jo, është në Deutschland, në Berlin. A qa kjo, qa quhet ky tip kampi, ha? Po jo, burg, para burgim. Rë. A, të mbaj qështu ty këdesa ta vendosin, a je për burg ose për me i, Po. i liri? Apo për shen bëdhve jashtë. A, ku që nga kjo, desa ka ke kohë me prit që aty të qështu? Prit se ka. A? Po, e. Desa të japin përgjigjen? Po. Po mirë më të pak në shyqyr të pas të pak liri, po. Ai thonë në kusho. Kush po thirr? Jo, jo, ka me tjetër me shokun tjetër. Kush i thot një gjë tjetër? Do fol me Aroni për sa në burg. A shoku tën, e kanë arrestuar këtë më, e ka bosu Mos ti në rrest. dy javë na ken Aleksandri thuj Aroni. Flaka, Lile, i ke ti shkë e ze unë që të Ke bari shqiptarëve thuj, ka lesja, hajde Alesja. Fala. I djegi përse që t'ja është rrejt. Ale pra Aron, për të përshëndes të rujtë zotë. A do me bone lojë tjetër po deshe? Sa dush më ecë, më na ka Ale bërë pa zoti lojë veç. tjetër, vaj lërë, sa këto se pa punin. O Aron, Po, ma ju, përshëndes ti pa stop, zoti, punë, pasha, faleminderit, lirim sa sukses. ma të shpejt, e rëp shpije. Ka të përshëndes? Kushën, lirim sa ma të shpejt. Po kjo është bë me uru për vete për lirim shpejt. Po na ta Drejt zoti. lirim sa ma të shpejt. E, po si ja nonën o shoku, qa të bëj nonën motra, është e për shoku. S'lenë rëp shpije, bla. Kusha, hajde zemër. Rëp më bëni ja biku e mora vesh, më thanë mua, këtu e kanë arrestuar. Mas thash si ja motrën. Po atë ditë që atë ditë që më arrestuan, u mbyll çështja në Shqipëri, domethënë që u liru shoku. E di që është liruar, bash atë ditë, por pse morim telefon e. Ishte liruar ai rëp. Po inshallah. Por. Nanë e motër, po e mora vesh se morim telefon, tha i tha a liru, tha e kishin nxjerr ku di gjë pa vlershëm me i fjali vendimi. Po, krejt i lirë. Po, se e mora vesh rëp. Qa ditë i kam ra unë ty, ka desh me Sa u thënë se e kanë gëzova, liru sa u ata. gëzova, sa u gëzova domethënë Po. që kry manej. Po. Sa e mora vesh rëp te motra, ti rash ty, terdh një herë me dy vija, mrapa terdh me i vi, thosh çau bën vëlla. Ku mora vesh te i shoku tjetër, tha kështu kështu e kanë arrestuar Ronin. E, ma, na ka bërë zoti. E hapa live, unë e fillova, unë e kupton për me mbledh i qika u djes, kam ju treguj muhabet, a arrestuar Ronin. Bani share. Share këtu unë thosh se kam një haber, a kupton? Në fund fare thosh është arrestuar Roni. Ja, më jo, se ra muhabeti, çdo se bën rëp shtëpi. Ra muhabeti thosh e kanë arrestu. Tash sa ja do merr të vesh. Inshallah do zoti burra kupton po të bëhet në sen del burr. Pa në ekspulsi motrën. Çdo gjë kalon në kushë. Mirë është me qenë mirë, me shnet dhe me familje, tjerat janë kalimtare. Po më po do kalojmë mos bëhet fjalë burr. Po sigurisht që A po. pse po, po se ti e ma ndryshe, po se ti edhe familjar, po se ne vajlesh djem të ri na funi funit. S'na pret kush për jashtë. Do vuj pak atë shtëpisë. Është në Gjermani. Në Gjermani? Sa do mi qune stek cigare, po si në Shqipëni jo plak. Po në Jo, jo, në Gjermani të ikë tani më transferojnë në Hanover. Ah. Kena shok këtë ne, dhe bojna në kontakt. Po këtë që ashtu janë që ty atë, janë tip kështu që problema, mu kthy, mu bo. Ju më tonë për burg, jo? Rë. Po. Të në Gjermani mre në motrën burg, ti s'ke shanse për telefon me Edhe një lajm. Sela, këtë jashtë. Sela, pse dhe Sela kanë fut me ty? Po. A përse se kanë pa më në TikTok ata? Po. Na dhe modër. Ku je ru? Shallë, do zoti dini të dy. Ta pas ka po zoti risk aty o Selë, rë. Po, faleminderit Zotit. Kur të vinë njërat, vinë për jeri në në motër. S'ke që mi ba. Burgu ka Ja, lënë valla, nuk lën shenja në kryq. Sa, sa vret me një mërë punon në motë haroli, sa është i vjetën këtë zanat, dhe e mërë me sportivitet. Ti shë ka në i tjeti, kështë shkull këtë kimet e kres. Burgu po ka lënë, ka lënë, nuk lën shenja në kryq. As në fytyrë as. Ti lën, ti lën mërë në kres. Leva, leva të lën shenjat mbrapa, dhe mas do veçe gjë njëri. Por, që ta po. O kush, iPhone, thuj, iPhone. Or tjetër, na qysh atë iPhone mërë, sa është i tjetër që tim telefon. O kush, iPhone, thuj. Na qysh atë telefon në motës, që kjo iPhone na shprish. Qa me bërë, por të na qoj në një telefon se s'keni rë blek ma e ble 17. Na ka bo zoti risk, rë. Ku me marrë iPhone-in, më se di çfarë ngjyrë ka unë jam me 10-ën, me iPhone 10. I kena ja do kushën. A, dhe shyqyr, të paktën shyqyr se e kje burr me mua marrë vesh me njerëz se duhet telefoni që tash, mu marr me avokatën Po, si ose. jo? Ta thashë ty vetëm ai shoku, ai që të thashë unë ty në privat, vetëm ai e interesuar direkt a mënu, ai të kuptu, sa tha ma kalon amanet. Ja, më nu shumë, shumë, me thënë drejtën, mu s'kam ankesa, faleminderit Zotit tanë shok më ka rënë mbrapa, për çdo herë, jo vetëm këtë herë. Po, shyqyr, se njerëz duhet më të gjinë që ta ditë burr. Sa sa ku je për jashtë, ku je për jashtë, e qa vetë por s'ke nevojë për njerëz. Po, edhe shpenzimet janë më të mëdha jashtë se mbrenda. Mbrenda me 100 euro një Po, orë po. është një. Për këtë shtëpi si jeta jashtë është shumë e vështirë në dhe motër. E më ta pa unë o vlla, s'ke sa të del o vlla ti kishin nesh apo mill sy. Është zotin e madh. Shumë keq e por ma mirë me në shtëpi o por. S'ke del për jashtë, jo kafe, jo ujë, jo në lëvizje, në san tike. Po, po. Me pas frikë Çuna, me dile dalë. respektoni në gjë, dile di gjuni në Jo, san. në rregull, në rregull, mos e pretin të. Dile mos gjuni në ka on. So edhe kam leshin të gjujt, tre pikë të thon. Okej, pra Firet, përshnes e Hajde, pjesë prit mua, Zoti. sukses. Ik, respekt, ai ta mbyll. Jo, jo, të nejtën, po. Ah, jo thashë mos ta mbyll direkt, se thash mos do Mo mbyll. na shumë meme, ja u shosherën, të din, s'pa e se se bo. Ik, Pse u futën burg? Nuk u futën, shokëm futën. Kur kem me dalë? Se di për zotën. Deri më shpejt, faleminderit, zotë të rujtë e shëndesh. Gjithashtu. Hmm, e ju si keni shpirtin e zi, ma zi ja u bëf zoti. O Rud, që keni më sa njerëz negative edhe jeni më disa, mos e pari lesh për s'po bëjmë. Hmm. Goku, faleminderit shok. Po çka keni bërë ne zonë? Të bani zotëri risk. Po po? Sa vi... E pa ti ballni ma bora, s'keni pa në e burg më sy sa vitet kanë dënu, duroj he zia jetën, së di unë, edhe ajo. As pa të më punim dënuar, burr. Dele shok, faleminderit. Mm. Akuza, pa akuza Philip Star e kanë lënë shumë Parrahja, por pa kanë kalu sa me kalu në të, mandat internacional e kanë kalu tentativë vrasje, si me të mujtë me të tërhek. E mra parrahja, se se se. Dhe nëse më shejt faleminderit. Nuk është në burg, thot ke. Bravo, bravo, një njeri shumë inteligjent. Ti du të kishe punu për shërbimet sekrete, keni një intuit fort ato. Sa mirë kuptove se s'jam në burg. Bravo. Më pëlqen inteligjenca jote. Edhe besoj do jesh si një shumë njeri i suksesshëm. Një 50, më shumë nuk mi merr. Mos faleminderit të Zoti. Zoti që kac. Po, e përkim, po. Kishe flokët me gjel. Po, pëso se më të të pëlqy tani o kusha? S'po të dukem simpatetik? Kujdes se çoj në Itali. Më në Itali më arrestu, në shokën për unë kënej. Nuk më çoj në Itali, jo. Për këtë, kur shkoj në Itali, kam Po e duke live bra, po kom. Ah, tha sa më tha 2000 euro, të tha sot ai do të çu 2000 euro, vllau këno sa kotër. Ja, mërë bu. E drejtëm treme. Po kur shkon me i marrë, jo po kush ti çoj, jo ka ti, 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 qira, hajde në ti me to, brezër. Hajde në ti me to, që ti që sa e design, hajde në ti me to. Laj quna, laj sa shumë i famshëm Aroni, mërë bu, laj, mërë bu. Ai ndrojmë pozicionet hacker. Ja, ja. Hajde rreti me duke, e dalin në rreti. Ja, quna! Ku të kanë që në Berlin? Bravo Alexi, për zoti brezër. Që do thonë mëse me në rum. Të mujmë me like e me i ka shpik. Futë një herë krejt kushët like. Ku janë kushët? Krejt kushët like, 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 dhe shëpe shriben ku të bjetë. Shëpe, shëpe. Oh, oh qiro, rri pa marat. Pa para po qiro, se si kam shanse, rri pa marat. Bravo Fatjon, të zoti, bravo, bravo, bravo. Thank you, Arben. E, kam një telefon të maru, mo, Laçan, ma gjujti Jul Cezari një luan, një gjysore mrapa më karë luan, e isha të bon muhabet, mas e kishe nërë, mas e gjysore karë luan. Të betum. Nga që është telefoni nga dalë të bloko ke luani, e pse me kanë Ja, shto, shtatë zonë. shto, shto. Faleminderit, O, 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 Aron, janë dhoma treshe? Aron, janë dhoma treshe? Dhoma treshe janë? Katërshe. A, katërshe. Hajde, inshallah, bon. Thank you. Ja, bllokohet, shumë e s'ka dalë, ku di në të zeta, qa faqen e zezë, ka së dirë. Jo, Po më pra, ka që unë kam qenë në dhomë gjashtë në Itali, të thoja. pa e këna ba burger edhe ka 12 vetë në dhomë. Hmm, po tash? A kam internet o herë? Po, ke internet mirë është. Ja, po se Ja fusim një fonë për herë. O, o, Dona, po jo Dona më Mos më ke mbrua, pa kanë mi kanë fon. zob jashtë. Si u kape, para më lidhen dorën e djathtë, mrapa më lidhen të majtën. Po si si kapet njeri, vinë dhe prangat. Vetëm aty si hikush. Hmm? Po sa matinë si hikush, jo. Ja, Pse nuk po, ike? Me kuzhinë, thotë. Jam mafsit kufizu me hekër. Hajde gëzuar, ju rritë zoti. Hajde, bon fëmijë, bon fëmijë. Se kanë Jo, dënuar se më është së një pak kohë kohë. tjetër. Hmm? Thank you, Kusha. Çuna, Po qa po t'intereson më i qika jam vetëm dhomë, se kuptova. E të të hezi më bone pyetjen. Qa interesit ke me ditë me ka jam vetëm dhomë? Jo, nuk jam. Me italian e me shqiptar, po. Po ka dhe gjerman, po shumë turq. Shumë turq, na mbetën turqit. Tursh, tursh, shumë tursh. Ja, se së, po si s'ka shqiptarë, o vlla, edhe në Kinë ka shqiptarë. Kush e ban ligjin në burg? Po, Ministria e Drejtësisë në burg e ban ligjin. Ministria e Drejtësisë e Brendshmja varet, tani s'e di një. Po se nga që në ekstradun prej Italie dhe kur të ekstradojnë, të ekstradojnë në kryeqytet. E mrapa spostohesh. Apo shkrihet sa puna rënd. E ka dalë shampoja kusho. Ka dalë shampoja tani, e, nuk ka nevojë, nuk ka ma sapuni, vlla, po me sa, po shoh pas ke vujtë sapunin ti. Po më vjen keq, jo, po ka dalë shampoja tash, vlla. Ti pas ka metë të sapunit, pas ka metë pikë në zemër sapuni, vlla. Më vjen keq për Zotin. Vjen keq. Jo, më vlla, nuk e kam thyer arrestin, po për një çështje ndërkombëtare më kanë ekstradua se sen, po diçka që do të mbyllet procedurale kështu, po nuk besoj se ka me kanë diçka negative. Me siguri pozitive, jo, ama negative, me thonë e madhe jo. O va ma fiksove ti që po merresh me hunën në ua, atë që punë të ka dalë me hunën teme, më va, merru me diçka tjetër. Ne i zot në. Në tonë lezetin dhe kjo hunë e ka më shumë, o me drejtu më më thënë, e, të zë shku gjama. E, po më një zonë herë, sa ora 11. Qef kam me nejt, qef kam me dalë, mm. pse më bërë, për thyrje ligjit, ku je këtu? Jo, jam këtu. Televizor italian, po. Po që do të flasë, po gjermanisht di. Audin, po, Auda këna bo, po s'ka kush e gra. E të prek pikën. Auda makina këna bo, po s'këna shofera shë. Qa ligjit the? Nuk e... Ku di unë? Se jam avokat. Dhe bojnë të hama se ndoshtë. O, gjysh, ku je o heke? Kush atë miro?